Po djalem, zes, a je lodh? Ja, po tjera. A po vet kush naj sen, a diçka? Vallahi, as po na vet pse na dal. Allah hile. Kështu po hijen myshteria ka pak e po dalin po. A ke naj pazarxhi, a ke naj kush aj? Ken ka pak po, mo na vet kush sen je. Mu shit hiç. Aj Hasani aj, këgja ptilës e saj, a ke aj? Jo, ma s'u kon hiç Hasani. Edhe ishalla zgjedh se ty po na vjen sen. Po dhimi, vallahi, se hiç një zahmet, po qa me bo tash, ka Ma bën duke shpo se den, ja këtë. Po s'ka na ban marr Hasani ishalla s'del. A hiç kërkush të veti kur gjo? Vallahi, zar hala herët as të dive që ju. Dimën është ftoftë nuk po dalin tash sheret. Jo njënë e ke vete po thashëm rriti Belisja thash se mezi kena rritë botë tash. Jo lirë me ja dhon, lirë me ja dhon. Jo, jo, lirë, mos sa kena hjek. Jo, bolet, jo, lirë, s'do me ja dhon. Sa ka hakun, se jo me ja dhon lirë, jo. Jo, jo, vëlla veç. Më thorë në kush moment tash prate për presim inshallah. Zes më sa jap lirë s'djo jam. Jalla jas se kam njet se mos paguhet ma mirë te shtëpia. Se m'ja fal hallkut. Qashtu. Jo, më. Ani, ani, se për na po dalë pak me. Po, po dalëm pja dhon mi rend. Na po rrim rata në është vënë. Po më në pak, po na shta. Edhe jas më far zjame që të janë mirë shumë ka pak. Ani, vjen sa po na shta vjen dikur ti vjen. Po, po. Hajde, hajde, ka dalë. Dhe çfarë bën mirë. A ke lidh mirë sa vetë kolin? Jo, po, jo, po. A ne pas ka me hongër ma mirë e kësha lidhës atje. Hajde se mirë, mirë. Valla, kualë të mirë veç po duhet me shit. Puna i dorës se po të kanë zej. Mua po më i më të bëllë. Mua po më i më të bëllë me shit se bëllë kum po hajpi ti. Edhe i urtë. Se me loqe. Por mos e kena mozën sa ora rritet e kem të shtëpia ai. Po deri në mas kismet. Po ama është nesh me kon. Me punu me të duhet atë. Po bravo Allah. Po lidhe, lidhe, dë. Lidhe se po jo kismeti po di o vëlloj, se blekush. Hajde, po më del. Hajde, hajde. Që në Hasan e pëshe, pëshe? Po, më dreqi pe hongër që vallahi me pas qef me po. Më si kallëzë që ku ati Jo, më çfarë të kallëzoni që me pas qef me po type se kisha zatit. A një mëre burra? Valla Razola jesh në shtije. Razola si je kuj. Qysh jeni? Qysh je? Mirë jemi, gjallë jemi. Qysh je Hasan? Se jeni ma i madhe. Unë jam ja 2 vjet e diçka. Aha, një Jo, më unë jam ma i madhe. Aha. Unë jam, apo do këna ma i moçëm. Jo. Ne, s'ka ketë bre burra. Kem dhe i pazar që aty. Pazar kem pak që aty po kur gjo. Ky s'pëlqen hiç diçka, që po hanë ky vllajit, Avdul. Kallzem vllajm, kallzem. Një ojë tash i qera, çka? Vallai, gjithçka po ha, po që po të zatet i ty s'po kom qef hiç. Hiç po kom qef me të zatet. O, ai hall ku boj lë me po Hasanin? Ja i vallai po ma prish ditën kur po të shoh. Pa, Çka drejt? Ka çka ishte ajo? Ka çka e zateti e shoh. Avdul, Bish del parasysh unë ma del. ti fjalë çka po flet, ja po din me kam po fol burr. Vallai pi di me kon po foli edhe bash Qyr po manin mirë ti me bira kon po fol. veshit s'po manin për ty hiç. Jo vallai, jo. Hasan, Kush o ky? Hasan, a pe di me kam po flet. Unë shumë mirë, a pe dini ju që besa? Na pe di. Edhe na pi dina mirë. Hasani jam unë. Po, po. Ani, ani, si Hasani s'ka bërë. Çaj Hasani je që krejt katuni ta ka i noti e s'ka qeh me të zatet. Hajde, vëlla, hajde. O, katuni a ka dhe shtetet, po shteti i fort. Po, po, hajde, hajde, se me hajde, kojt. hajde. Hajde tani qafën. Që po bën më i bi? Po veç të Po juj desha më ti ri hajde ma shpejt se ki me fshi oborrin, e vin burrat pej pazarit. Po jem bo këgja nëm që të tesha e veç pi paloj edhe me njëherë dal. Jem bo marak u vanun ata burra shumë, s'di qa u bo kështu që sa jenë shku. Po pazari që të puni kajno. Vanohen e. Ama shumë bre bi u vanun. Tuta mos janë kape naj kanë se ky pazari nuk është bash i hershëm. Mos kam bo fjallë me naj kanë. Jo bre, no, s'kam bo fjallë me kërkën. Hajde Inxhe, zo. Hajde kunot, hajde. Hajde mirë se ardhsh. Që po bëni? Që vallaj që të do shputa, do krapza, do... Qështu po vonohna atë, po hjeki mërzit qështu ka pak. Po mirë po ja bon, sa me s'me nejt Po bre qa me bo qështu, qa me Bash se bo. s'po shkon dita valla. Edhe po bohet njeri marak, kur po dalin këta burra, po vonohen fort. A s'erdhën hala a? Vallahi s'erdhën. Jeni me mu bo marak për ta. Pasha zotin, qa me bo i Edhe unë bash për që ta erdha, thash veç qyri, a, a kanë A kanë thonë naj sen a vina, s'vina, kur vina, qysha. Qa me bo kunat, kur të vinë, shpejt vetë vinë. Veç ishalla vinë mirë, se po bëhet njeri marak, të li farë po. rraxhaxhije, të li farë njeri po, po zatetën, të li farë. Kur të vinë, shpejt vetë vinë. Jo në shpejt vetë vinë, po Edhe gojë mos ki se vinë, pa orë se lanë. Po Inxhe, kur dalin pe dina, kur kthehen, kur s'e dina. Po s'e dina, po Inxhe se njeri po bëhet marak. Për qata, qa je tu bo ti? Valla Inxhe mu kanë bo kogja shumë tesha, i qëtu i palova e kom me shku dhe te vrella mi la dhe, se kogja shumë kam. Ani Inxhe, se dhe Inxhja ka me ardh te vrella, se dhe unë qe sa dit kishe po shkaj. Ha sot, ha nesër edhe mu, mu kanë bo namin. Ani Inxhe, se thirri ka shkaj unë, vetë te shpia thirri. More e ki met oj qikë. A po din që që të ka thonë baba jot? Mos gabo me dalë vetë në katun. Me bo me zatet të lash të ban. Tani, ai far, ai far Hasani, ai far qeni. Ai bre as gru as fmi, të lash i katunit është. A mezi po pritke. Ai rraxhaxhi, zezat e zotit ishin për ta. Oj non, unë as nuk e njoh e as nuk po du me njoh. Ishalla nuk e njeh kurrë, që si mos njofsh kurrë. Ai ty të njeh, bën vaki. Po, oj hallku më njeh ai mu bre. Po, nashti të ka pa. Sa i veç të kaqeve po shetit ke. He, është qaj që ka vra djalin e Bajramit. Qaj, qaj që ka vra djalin e Bajramit. Aj, me të. Nuk po i prit, Ruju bia, ruju. Nuk po i pritoj ke bela saj heq. Ai ish rrit me beleza, e nashti qaja familje që ashtu ku me ditë, Allahu ta ditë. Ai veç pa deke mu rruk me dika, her me dika, her me a për megja, a për gra, a për gjithçka, menzi po pritke. Hajt se i del e hun lesh, po mirë. Po ai le dalin, po me neve jo. Sholla s'na zatet zoti. Qa jo? Dhe sidomos te ruju që ku ki nanën na shkojnë lojmë tesha kthejmë me morë mu e kejt. Te ruju ma mirë në shpi. E myt babaj vet, këto dhe mu. Mos u shliro rrugës ti me dal, me thonë nuk um del, sidomos pej qati Hasanit. Se pej tjerëve na këtu në mahallë s'kena pas kurrfar problemi. Me kërko s'kena pas, a me qitë Hasanin, tash ti nis në ka bo vaki, po qysh po thojnë. Ruju beles, ruju beles. Po do të më rujt qika e me sa su bo. Se kur të bohen kanë thonë me s'bo zamo. Po kur ju Inxhe bese nuk shkaj. Se po do të me menu, qyre, qyre Inxhes, po do të me menu për babën tënë. E po do të menu për vllazni. Të na po bien bele. Janë do sene se për qata. Po najhere me mu e me nonën tone, është tjetër sen. Amo vetëm... Jo, jo, vetëm i ka thonë babaj vetë. Ja, vetëm ja, s'kisha thonë asë. Zotin, ja. Ja, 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 ja. I ka thonë, të losh në bën. Po de? Mos del, mos del. Katun vetë ju. Valla e mirë ky koli ve sabet veç i... Edhe i hes është. I hes. Au, u, daj. Daj. She, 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 she. Valla hile po jeme Hasan gjyshë. Hej, sabet, le kolin ecëm këtë. Jo, jo, që shme lënë kolin, unë e mollën tem nuk e lë kolin. O, zvet. Vila, kur kush ta po marrë? Nuk veta është mollit, a jemi, kënë po ta merr me zër, po ecë. E loa se ka njet me lënë, se ka përshkëti. Jo, valla, është tek që bie bela unë po një koli. Azori ligj. Hajt. E le mollën vetëm e për malta nuk përgjegj, e dije. Edhe me ta marrë ti vend sa ku më. Unë djali Rexhës. Sa është kjo varpelje dredhat? Vallahi, batë Hasan. Nuk ka për ty kjo. Ja më thube vetë. Nuk ka për ty, batë Hasan, kjo se. Atje llafet mi me kom pa fol. Edhe me ma dhonë folë që marrë. Se ma ishme këka pas e pas e lo hiq. Për marak. Ja, ja vdyli ti. Nuk jetë nuk bënë zënë. Po është kjo rrushe. Ti për the një mi bonka, ku të kismet. E mira bërë. Një mi bonka? Po. Ja, ma. Në va haki ko. Jo, jo, ti më e manë sa dush, për së për mue. Se më ka për ty. E ky laramoni, kujna është? Për një dorës mizë veç shkoj dhe që atje thash shpejt edhe pak. E pse ata baballarët e jem rrajtën? E çka thanë, ku i peti ata? Nej, se djali i mirë. Bëma për hajrë. Shpër hajrë, sa qysh, nëse nuk e bënë pas orë halo. Paj, do po ja dhash bobsën që aty, nja 300 bonka e dhash atinaj. Ku, ku e peti bobën tem, të një den? Që tu zatira me to. Po me fol me po e me të dhonë po i sharë me ty, në nuk i sharë të. Lidja kështu onash. Le këtë do dhe vijë, se, se kole nuk si me morë, pa i dhonë parët. Jo, me të, ja dhash bobsën, nësë rej. Po me fol me ona i sharë me ty, në i shkry me ty. Edhe që të merë shtini në xhep. Që dhe në këtë, të se në atë gjysa. Shtini në xhep. Bëma për hajrë. E mos e men shoh. Mos e keni dalë vërte. O bob sa një dash porto magor. Çe ne çe një herë. I mirë kë ka. Edhe më shkon mu kjo vetë. Vetë bobën ku ja kam Hasanit, a jam dënë fort. Që se e di që kam na dal punë, se më shte porë nuk sa do kodin dije. Gojle më ski se vëlloj punë sa me dal kur. Kjo fsha gjallën e. Apo po për hajre. Hajde vesh ku t'japsh fjalë porë. Ja dash bobs. Hajde. Ah, truj zoti. Jo, do më morë çfarë po më duket kjo farë. Do dhe vetë dije. Hajde. Hajde. Selam për një bobs, një plak për e mund. E din ai mirë. Sa vet? Ta mur kolin a? Kem ne vetëm do porin me dha, po të ta se ka dhënë bobs këtë hiç. Po ma mirë këtë tekshe të beshen kolit të mësu ka hiç. Kur pora me dhënë për të ty ben ko. Jo që të mi dha do dinar, por të Jo, që ty- shumë s'janë. Që ty e kur gjë hiç këtu. Në ka fëmijët që ty e koli, kur gjë hiç. Që mos ja pas dhënë bobs, vëlla, ka bo faqe e zezë. Që kë me t'i dhënë pora, po kësë t'ja pora kërkoj. Nga me sap. Po i kë mirë që t'i dhënë që të se kësë t'ja as një pore. Jo, që një 3000 bon ka janë veç. Ku 3000? 1000 ka hak. Ku 3000? Po të shim që e ka thonë bobs, ku qem të shtëpia pa de. Ja s'ki pse shka te shtëpia hiç. Ku, ku. Ja ty s'tu kam to hiç, ha? Jo, po e në gjofë, tani nuk e vjeta, nuk e zgata ma shumë e to. E la si mushi sy po më duket yti. I keqa për pare. A ja? Ja la i keqa pas t'ja kur. Ku, a? Pa sha zot e bën kes ka bo. Jo ty i bënam temën se muar. Një çka bë tash. S'ki çka me boja pas ke fol valla. Po që bone marak? Jo për marak është, po të kallzua se që poshtë tash ik, po ti. Jo, ma s'më mbjella portës, s'më vete. Ti thëshe, jo molli jam, jo s'ja dho, jo ja dho, u të ve, unë tash nuk të vetaj ta merr. Të hyj që të hyj e zërë kur s'di tash. Ma pështell se ai, ma dëllëvergji nuk. Po mashtroj valla. Jo lloj mashtruan po gjë. Të marrë në kolin tem se s'kora në pazori, sot mos i mshtoj po ma marr. E ti e si pi shtëpie. Po rrimë dhe pasën, ma shtaj shet ma vënd, ne kush me mona i mishtere si dihet. Mos po shkoj ata të adresi. O njeri au lodhe se tonë ditën si konë shpe. Po i vëllai njeri po lodhet bre se kem që aty në pazar kem një farë pazari i lodh ke ata djem t'i lam që aty në pazar që ata kual po munohen me i shit, por nuk ish nuk ish ren me i shit. Nuk e di diçka si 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 i lat ai farë pazari diçka s'mu go kurrqysh s'mu go. Po a nuk erdh Sabitja? Vëllai Sabiti nuk erdh bre bre çika jeme se met met mi shit kolin mujt qaty po ju mi shtu diçka prej to pak ujë më ma prua diçka ni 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 tazuja ni diçka. S'pritoj. Prit be çkem e kom për t'lu do kumsht a ta bi një bardak Po vëllai bima do kumsht se. Jo i nonë mos u ço ti se unë ja marr. Ani çika. Hajt mos prito. Na fal aq. Ça bone ti sot a ça? Vllai bre plak gjithë ditën qëtu në shpi me do punë tu bo ravat si plaka qështu. Po po i gjoni i gjoni ju punë veti gjithë ditën e gat ka pak i gjoni punë veti. Shpia ka punë gjithmonë. Po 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 po. Ça me bo. Ani ani. Ça t'i bëjsh. Me ko mu shit qaj kali u ko mirë mujsha me i gjetë si në hesap do dhena do dhija. Po edhe do me i lon, me i lon për do mill, se edhe milli nuk ka, nuk ish afru koxha fort e kqyr aty. Nuk ish u mboll mill. Vllai mirë bohet se pa mill shpia pa mill s'ban. Jo qashtu. Duhet mirë bo mu ka jet sa s'u harxhit krejt. Ani, ani veç na metshin, na metshin do, edhe, edhe, edhe do dhena do dhi kum pas qef. E, faleminers. Pas na fok paç. Edhe plak do të me menu edhe për dru, se erdh dimni ja qatisi. Po. S'do të. Drut i kem tonat që tu i qesëm e pagujmë dikon a diçka bojna se për dru nuk e kemi fort zor. Nuk e kena larg qëtu, mi shpi menjëherë e kena. Ani, ani ti e din veç a ke pa njeri. Po, po. Po menon që pa vite Po me kon mujt, me kon mujt me, me, me i prun na bërë këtu e tani me, me i shkurtu e me i shti për sterni e tani. Po, ka dalë dalë, kur, kur bjen borë e shije, kur po bohet tani valla po bohet Po bohet beteri tani zor me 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 të lagt ashtu me me tu ti mu e tu. Po qysh jam mër meni. A shkoj unë të marr do ujë te vrella se nuk kesh. A? Do ujë te vrella, a shkoj të marr se nuk kesh. Bani shko merre, shko merre bre bir, shko. Shko çika merre, veç mos u vano fort. Esha zotin po. Valla ka shumë ja ma djali, s'po punon një sen, zotin kajtu shara veç që ha marrë. A kam jam nisë nuk, nuk po di. Shumë pa punëtor, bre. Këta të rritë mu kujdes, hetë të veshë të kallamosin edhe, këta kanë qarë, kejt ka kanë qarë. Ja, kam nisë po plakë. A u lodhë të mirë? Jo, plakë. Qa bonët ja, ka keja. Valla dhe unë që të me punë. Po hani, hani të me punu, ka pas, që me bo. Po do të t'ja u lodhe. Valla, Me që shumë. Ai djalë hiç Po bo berbat krejt. Bash marre me po dikush. As po dihet kah me janë ngjit. Jo po as po din kah me janë ngjit, boll paske me kah me janë ngjit. Qysh ja. Edhe ne na shkoi jeta gjithmonë tu punue. Kurr pa të hik të punë. Si mua si ty. Mos e kem shnetër mos van Po mos e ki shnetër po punu, po mos e ki shnetër. Po s'po mojmi, s'po mojmi, qata që s'po mojmi. Si në rini, si në pleshni, gjithmonë me këto punë për krye krye. E dikush duhet me punue. Po jo, jo, duhet, unë s'po tham për mos me punue, po... Po ta qef edhe na me marrë njeri. Hajt se vallahi ki mu njeri e sa dush që kam me do për unë. Sa do ku do pak, na i kish hjek, na i punë Po kur kam bërë jetë sotit rahat dikan. Po diku të kish bërë, ha, të diku, diku të kish bërë. Ja, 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 diku të kish knaqë, diku të kish gëzue, diku, si kejt dynjoja. Wallahi, kje me Si kejt dynjoja. Kje me thonë, para haqë Jo, qatje mas mirë të kom janë se qatje një metë të kuro, bajat po duket. Jo, do të me i ble, da, shita. Po, pa i ble nuk po, ja, kështu veç pa dehava. Ja. Veç lodhesh edhe kurgjë s'u bën. Mësu anko kur, sa të përnëshneta, kur më së Jo, shyqyr Zotit që shtetë e kemi, shyqyr Allah, që vëllat të mija janë shnosh. Edhe s'po dit njeri të tërsen që me thonë, po me martu mirë u konë, kohën e ko, pse jo? S'u konë keq. Po, vallahi mirë u konë, po. Rahat, sot me të bo heq. Po ku po një rahat sot? Ja heq. Ha? Ja qype. Ai gjinja s'po bon rahat me evlat vetë, po bon me, me, me njerëz të huaj. Aj, zotin. Po leti njeri po shallohin. Po thuj ti... Po jo reni, jo, pa martu s'bohet, jo. Qa jo, qa jo. Jo, Mos me i kalu edhe djallit edhe, edhe vakti qashtu. I bëhen fëmija, i bëhet familja, krijon familje pak, si kejt dynjoja bre. E ti qysh po t'vjen edhe inati. Ishallah që lën hajrë. Ishallah, ja Rabbi, ishallah. Hajde, bab, hajde. Ka, po sillesh edhe te ty, ben po punon sen, do këtë veç po sillesh, hera nej, hera nej, kur gjëhe. Nga bob. Djali me shit e kalin. Po jo ty be nuk e shita bo, po... Ky Hasani të rëndë. Po? Erja mor Sabitit kalin, dy beke do pore pak edhe. Tha ja komon tjera, tha... Avdyli, tha usë, e Zabita. Kujna ha? Juve, bagi, ju kish po usë të shku. Po çfarë pare, kush t'ka pas lidhje ma të bukur me të Uj, thash Sabitit që vallohet E rakë që pas ka tradhtu, aj mos do ma kes. Ja mor kalin, Dër me dorë. dër me dorë. Aj, Edhe i thash vallohe ik, thash e qyre ku erë, thash ik se unë u largova të kol jam su afru hiq. Edhe ja ka zanot aj për të sene. E rrajt e tha po, t'ja komon ati, ne qyre tha dhe që të po t'i Qara, ho, në zërja shtinin E, gjithë. e, hiq me la, Ku pa i raxhaxhi është, ai kejt katuni janë, alpetina. E mura, E mor, ke edhe një, aty e kish pas një, një kole pat aty një pazargji. po? Ati veç ke e vete, tha je, tha se pas ke lo mirë. Si ka mushi pëlqye, sy, si po. ka pëlqye. Si mushi sy, u nal, edhe me, me gjerë edhe ju një fort, jo si mushi syja, Sabitit ju kapën to. Po më i më ta vdynë, po ha morë në qafë, edhe i ka punë si hëllë. Pasha Zotin, po keq u. Jaj, kur po moj ke, s'pe këqyr ka u gjynajo. Qështu tha, kejt kanë du me nalë pitina. Po qysh s'dul kush me vra atë farë njeri. Po kush me vra e plak, po çfarë vra me kush me vra, ato thaj me ly, me ly ball, po, po kush me vra? Nga bo, pasha Zotin me dorë teme kisha vra zullumqar. Ja kisha unë hokun. Me bo, me, me le, me ra, peti jaj. Jo, jo. A dërët ai kejt katuni ka repetina jena. Marë më ta marë kalin të mojt. Qa më dhëm, vllau avdyli bre qaj pas ka me hall ja ka marr atë kalin, shit që e ka mon pare, qyr po ku na zotete e ku e falëm pak edhe u da kur. Jalla rrajt e tha e dhash po po nejse. Qashtu i tha? Qashtu i tha. Do tha ja dhash atij, që ha tjerë po të tha ty që ty. E këtina e dha nash bile diçka pak? Pak më ja dha dë këty bene deka çaj ka unë saboni kejt ja pshtilli. Sabitit? Kejt ja pshtilli. Po dhe, e qashtu i mësum është. I mësum qashtu. Të djala do të mi vletë është shqipë, se që shumë këtë kashë, kjo hamare, ka ma mojës me hojsëm, tash është lirë me punue, sa të të pjavre ka shpia hec. Ma këto e di se po po më imët jam murë kolin ati qyqe. Ty për di qa bojmë, ma qysh ja bojmë, me të ta flasë, Valla djali jam do të me ndresh se morë me po dikush. Po, po. O, nresit, kë nresit, po kolin jam murë ati. Edhe këtë do të më drejq. Nona jo të bo marak më të martuar se gjumi s'pjeza. Pa i ty be nona mirë pas ka menu, po të si e ka menu Po ka menu për isholla na Po i bëra hatë, vallahi, se ty beni në qëre, të a ku menu mirë Po djali mirë jam. pas i pas ka Po vallaj për vete për ty. Se ty nuk ka vjen me bo pse? Ko menu, menu edhe për vete djali jam, jam lodh. S'po moj ma. Po ti kish hek da punë, da Mi sa. kish hek da punë. Ma kish tu naj po te. Po vallahi ishe Ma Ai, kish po ti ko isha Zoti, kënu. Me pa qëlluar qëre që Ngoj, veç ngoj. pak. Ve- Ktheu kënej djali jam. Desa i. Edhe ai, edhe ai bohet i kajt, bohet i kajt, po qështu kanë marrë burra. Ja ka vakt, ja s'ka vakt, djalin do të me marrë. Po ti e ka hek saj se të hek, por që ta si jep Po zor. që ata, se kur të vinë kejt, se që, që, që një javë dal, çak, çuk, çak, çuk. O, këqyri bre sa ambël bojnë llaf, këqyri, o, ku, Po, ku. çak, çuk. O, shkova, se s'muj mu bajt. Që, Po i ty be shoku xaj mi thonë arsye. Se ty pas dhina si pas ka e disket. nona të martën ty, moje men, edhe ku më mënu me ta gjetë një nusë që së. E, po, qa, gjithmonë. Ma të mirën këtë më hapë. E, Gjoja. Aj, trujtë zote. Rrëshe. Oj, fisnike. Po ka e kem sye. Të shpia. Ani, hajde, hajde ma ngat. Të vezi shka. Ort. Oj, fisnike, ku na je? E avdylet. A je mirë qyshia? Hajde bi, hajde hym kalje. Qa je të bo bre të njëre? E, që hym kalje. Po i për se me po me të bo, o, gatë na vret dëve, po Hyp, lem. hajde, po hyp. Po kush je ti po lem? Hym kalje, ma i pa të tham që të kam këtë, hajde, hajde. As po mon hym kalje, a? Po jo dhe po lem rahat shkrej të Po, shpia s'pa- jame. Hajde. Zeq, A mu go që e grabitën qikën e Avdylit. Pasha zote qikën e mitë, po mule, mule të dalën prit, ati qeni. Nuk bo mi donë prit Hasanit, se ajo gjys. Po thua, Po, ma mirë po shkojmë për ju kallzojmë pleqve. mirë e kije. Hajde. Atë i ta dole. A nona çfarë bën këtë? Se s'po vjen mrena me nejt. O vallahi djali jam jam të prit qikën, shkaj me marrë të ujë me të krejt. A nona ka ardhë këtu ma çfarë bën umra kështu? Që bre djali jam kështu se me ta jo të rullaj, u habit me shoqet veta të lujt, nuk po din me orshve, heq, krejt u Me habit. kanë një zër për ta dhe pasa pas me dek me këtë punë, të vjen ajo. E po ta po çy ka thotë po shkoj pro. Oj, vanu, bjeranu, vanu, ajo ku me, së shumë Allah. Ajo që e që i bre, bre gru që u bo, që u vanu. Vallahin, ullë pak, ullë që të po shoh se... Jo, pasha zotë, Po ma sa dul sa biti me kqyr, Po, se u habit na i sen të lu me shoqe. Ani, ani, ishalla, veç me shoqe rrin, nuk i ka, nuk i ka bo vaki naj sen. Jo, jo, qëtash vjen, qëtash vjen se e re, bre, po do me ndrru naj llaf me shoqe, e ke po. Po, po. Vëllai shyqyr që e çove ti, se me pas çu unë, më kishe të ranu. Vëllai, qyre si ti, si unë e njëjtë është me çu, po ti duhet me i folë çikës, me i thonë, me i thonë, Mo qështu, mo qashtu se pasha Zotin me bo me bo vaki naj sen ja shtypi kryt ja shtypi. E, foli, foli ti e une. Po pi foli vallai edhe çikës edhe djalit boll po mundohena me ju fol, ishalla i kanë met në kry, se mirë bëhet, për dyve po ju flas, edhe djalit edhe çikës, domethonë çikës edhe ma shumë i flas. Gjithë mundohena me i fol sot u vanu se s'vonohet ajo me shoqe u habit qitash vjen. Qyre ti me çikë flet pak ma shlirë se une po që so mësiti na ka ardhë u ka u ka mirë mi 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 rahatu po ti po ma prishka pak jo vallai këto s'pi ngjohm vallai jo këto s'po dina jo vallai ishi qikahit ishi qatjehit e u ka mirë mi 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 feju çikën. E tani ren edhe djalin kur t'i vjen kysmeti po ma ma qef po kom çikën mi rahatu ma përpara. Vallahi ti po po ki qef për çikë po mu po m'nimon diçka do punë t'shpis. Ani t'nimon. Ma mirë u kon djalit me ja gjet një nuse. Çika shkon shkon n'nafakë t'vete djalin e martojna kysmete Ti hjek doron pej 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 durve ndihmon edhe ty hiq mos u bo marak po kryesore çiken çiken dojna mi rahatu une mu ka bo kasavet çiken se diçka diçka po më han në trup po më han deri sa te rahatoj qat çik nuk po muj mu bo rahat nuk po muj me të kallxu po rahat s'jam ka muj bo no. Ani ani qysh thoni jo qashtu edhe unë po pajtona ça me bo. Ishalla ishalla osht kysmet naj vend hajrit Ishalla, po e re është një herë veç, po, masi po thu. E re, e re që tash duhet me shku nuse, se dikur, kur të plaket, mos ka nuse. E që tash e gjon naj, naj, me, me, me mujt m'ja gjetë naj vend të mirë, naj, naj djalë të mirë, naj mik të mirë. Po, qysh ka tho Zoti, apet duhet mu pajtu qysh ka tho Zoti. Po, po. S'kem ça me bo. Po, po. Le more që hupi çika, po na hupi edhe djali, çka u bo me të kështu? Qe vallaj, kjo kjo farë punë kështu s'di. Vin, vin, inshallah vin. E, Sabita! Sabit! Jo, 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 qa bu me ta. Po, Sabit! Po, po prit, prit qaty. E po doshe dikur anë orë në kote shpia vanue? Po, për që tarën? Që një moshime, që s'ka kalë dhe që bo? Sabit, Hasani e ka grabit Ojshën. Jo, ishalla, që tonë pasë bojë farqenja. Ku... Dje që ne e mor Ojshën, po ty ta mor Kolin, Koli e bi dyja t'i mor. Po, për të kolin të doporin me dha, po, mazi që po tash për mësër se. Vallha, na ka bo se mos me pas kum burra. Ta çka i tham të shpia ku shkrej bo se Ma mirë me dek për neve është se që na ka bo. Me atë kanë me ljonë. Zullum atë u bo në katuni. Të kam bo belat me të hajt. Me pas kush dele me unë plumin e meritet. Kur mi me dolë me vro atë qenë, me lonë sëp. Ka dole Sabit ka dole se edhe mu më shkoj menja që ashtu po diçka këtu së puna mirë se i brigun e posh, i brigun e kish lonë therra kjo bija jënë, tash nuk po mu e di na shku me qefa e ka morë me zërë që ty është puna. Po me zërë ka morë 100%. Vallahi nuk mu e di Se s'ka pos me ta kush fal lidhje, as kush fal muhabeti, as. E pse e la ibrikun therra kja, e shkrej. E ka kapi ajo, është një të dyqa, e ku të kapi shlake ngri, e pa që ma mund me kalin, një të kore me dhamë rajtë e mashtë edhe, muhabeti krejt. Keq balla, shkojmë tek fillëm këtë farë pune, sa është herët, e së bo vërë. Jo, s'kem qare, bje, se sa më herët me shku të shpia mi kallzue. Hajde, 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 shkojmë për baba, mja bu dhe qysh edhe mixha. Po vallahi boll keq i ka konë Avdylit, ma qik, po qa më bo? Keq boll. Au. Edhe mjera e nanë e veta që e ka. El Hysmyla. Vallha, gjynah prej saj, me të dhimë. Mas vet. Po, qa ki me bo? Edhe ty bendisha qysh zatet na me to çka i tham a qysh. Po të s'ki edhe çka i thua, ka i herë njeri edhe ka qef me po, po Po edhe e hup s'din njeri ça me thonë. S'ki çka i thua, diçka dush me E pe ja mur kolin e mur. Cikën e mor. Ja ka nis tash. E ka hongër. Ai shumë idiot. E ka hongër. Ai fort idiot. Ja ka nis edhe granimin tash po i merr, përpara i marrke kuajt, tash nuk po nalet ai. A ma ça të qërë plasë aty? Të një mërzijet vjetë. Se ka po shko kismet. Wallahi nashta po dal za teta me to atë çka të një mërzijet zoti ça ça me bo. Sa do po. S'keni çka me bo. Plak po shkoj te Avdyli pak, t'ja hek mërzin pak e të flas me to se vëllai, që ti sa ti kali pak, Po, po, mos pretafsh. Mos ki gajle ti për shpi. Hajt plak njerë. Hajde shko. Selam. Po, po. Po, po. Ka po shkoj. Po vëllai dola shkoj te Avdyli pak. Po ça punë, po keq i ka thonë, mos do ma keq. Po vëllai, sa vitin e poshën e veti për Ajshën, ty i bej kallzova. Që keni bo? Po tha, Po shkoj tha pe marr tha pushën e pa dal tha me vra atë qen me dit që bohet gjaku deri n'gu tyben e la. Zez, më le nale djalin se me bo naj sen bohet gjaku deri n'gu dhe s'nalet kjo punë, pa bo llaf me Avdylin pa sen. Po ai motër e ka bre po pa ai do të me dal zot Po nuk motrës. nalet djali jem këtu nuk nalet se një gjak mas gjaku shkon larg puna. Do të me bo llaf njëherë me Avdylin qysh po vje puna e të një pe shkuar ashtu që nuk ka rrugë dalje edhe mo vra mo vra ça me bo Çka tash. o bo Zeq? Po oj non. E zez dita. Sabiti po shkon me marr pushkën tha pe vroj Hasanin që e ka ik Ajshën. He. Hajde me tet. Nal bre djali jem shkoj te Avdyli bojm llaf një herë tani të dim ça po bohet e me herë te vrasa me herë po shkojm njerëz aty tani qysh është. Ani ani ti e din. Po nisëm qashtu hajde. Hajde u dha marr hajr ishalla. Bojna që ma denë se Sabiti jam. O që djali, që. Në në ka kone zës dita. Që po, bre djali jam, ku është ajo qikë? Bëtën e kish ik Hasan, e kish marrë me zënë me kali. O zës dita, ko ka bo. O, bre, çka u bo? O, sa vetë, kush ka zëj, bre djali jam. Zës dita, ko ka bo, bre, mo zë më keq. Djalin që kom bashkë e kishin po. O ma mirë tu kishe thonë që u dek që Po kush tha, ku nive ti a? Jem ka zë kishin po, ka zë zeqile. Po mos u rren, mos mos po na mashtron dikush bre. Po sa na rrajt ai. Jo di është. Kush mos ve. Po po diçka, diçka. Qysh kur o keq, gjithë për i me del. Ta sa me bona, me shku. Te shtëpia e dyta sa me boa. Po po kalmi të mallën pushën me shku me vra qen. Jo bre djalë, ka dole mos u gut. Ha? A del? Po mi, ja vajt. Qa bo? Që vallahi nuk e di, nuk e di, na, na pas kanë marrë çikën. Qa bre? Na pas ka grobit. Qa bre? Ai faqe ziu. Ka da ka dalë mos u gut. Bo, bo. Ai faqe ziu e Na pas po ka këto në grobit. vit pa i bona sen. Çika e ri o dal me shqyse me nejt. Me morë me grabit me dis. Pusha të. Bo, keq u bo, po. Duhet mu nalë pak e. Me boj farë mjeshtrie këtu se s'bo Po, kështu. po, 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 nuk bëhet ndryshe. Jo, nuk bëhet ndryshe. A je ma do pushën e shke e vrojë qen. Jo, jo, ka dole, Po, mos u gjë. got se ka vakt për push, mos u got një herë se duhet me këshyrë. Duhet me këshyrë qysh me ja, me ja, me ja lidh A kryq sen kësaj të kena pune. pos bërç. Valla çudja ka Se lënë kena po, pas edhe borxh, kolin po. ja murë, edhe çikën. Hajde koli mi la do pore të hadiqe, po me ta morë e në shtëpi çika e ri, bre, pa i s'po ka me me krye fa qenë. Ele, shmyla. Oj, oj. Ai mi morë ka morë mirë, nuk ka bo. Se edhe çikën pas desht, ai pa na vet nuk u desh me na morë çikën. Kur llafin e di se ka bos që ka diçka me të ne fa llafin. E po na tash nuk e dina, na tash nuk e dina, duhet me këshyrë. Qysh po dhe t'jetë, qysh t'jetë, ka gabu që na e ka morë pa na vet, po duhet me ja lidh kryq ka dal dale. Po se s'ka thonë. E që tash avgjë, qa me bo tash na? Që tash na mu ulë edhe me, me, me këshyrë, qysh me ja bo kësaj pune, a me ja qu një njeri, a ajo është bërë qlime ne qu një njeri, Ajo Mas dash, pari. ajo dash me Pra thonë që nuk që njeri na, na duhet me ja qu ati një njeri që me i thonë o jaran, një qikë na ke morë, po ja ke morë me bo hajgare. Po veç u dash taj përpara me qu njeri. me Ajo thonë që desh po çika në rast se ta ona. ajo, aj, aj, pe dina na çfarë është ai. Edhe bon Çfarë vaki si që, ta sena? bon vaki që nuk, nuk na çon njeri hiq, po vaki që s'na çon njeri. E na duhet mi morë dikon, duhet mi morë dikon e mique. O nga ja herë letë nalet ku t'nalet. Qike na ka grabit, qike na ka marrë. Në mos u bëna, ato çike sa bëhet s'ka me qenë, kjo është në gjallë. Na shkojmë me letën e typin e ka bëhet, fol na po kur s'po. Ua sa beton krahëm kije veç pri, se me ty jem gjithkun. Se besa bre burra edhe në me juve jam. Na në bre, a merr një vesh ju munol. Qu bre vëllo. Çu bre vëlla me shku me marr çikën atje. Nuk pas vëlla, hajde. Hajde. Për masëm kje vëlla gjë. Na na se kena harru pushkën e do. Po ku kam harru pushkën. Po ku deshte më nis po. Na shullu këtë vëllai. Po de po. Bile sa se çe me pushkën gati më nis po. O, i thashë po mixha të pa. Na vërtet ke mixha mi hupi me atë këtë, s'më ka rënë men. Mos e bëni marak ju. Pasi na këtu. Hajde, s'mu hajde inshallah. Po o, që nuk thëjo. Hajde inshallah. Hajde. Zoti më muft. Inshallah Zoti më muft. Ah, vështirë. He, budolla zonam, dhe ke s'ba vinuse, po që s'vjanuse që dyrt me shëll, tak, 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 kërset kinqe, hojna sonte me shkinqe, Mashallah far floksh paske. I te ke far peshqit është pak flokt. A i ke qu familjes tem fjalë, me di që jam këtë. Pse pi ham polla për që ik, po shumë. Ah, lëm e lëm sonte dhonër. Ai e gëzu hollë këtë gjithë ai fisnike. Pas ka uru nona qysh ndjep. Edhe qëto apo nga me milo se m'bo fut. Var ka me këm, kam burre. Fisnike, çka po sheh këtë farë rrethine, kejt temt është. Po ne me thirra këtu ku mush këtë farë veni se thite e egër me ka dy kom po më vinë tërë në kapexhik e po mi sulmojnë. I kam i moj dhe pula dhe ka pak, veç sonte jem pak në zem. A je ti djali? A foli dikush? Ose kërkush, po a je ti ai djali që e ke vra djalin e Bajramit? Kush? Jo, ma pa që paj mire më në. A jemi heshëm? Mos të jetë 14 karat. Pa çfarë? Nëse je qaj, oga jam në konë qef heq. O jo, nuk jam, qa dush të bëj be. Po shumë, po nuk e, pa sa e vrajnë e njërin bre. Edhe, a nuk ki vllaznija, motra, nona. Jo, vlla, keti këm për i na do. Që ashtu kemi pas marrë shumë herë të tfarë ligje bajgi mu do. Edhe unë jam veç vetën. Edhe e kam një udë, edhe një, një dy soba e kam açik. Po s'punon sen që tu ka mush oborri therra? Po ku po në zët një i budallic, pas pas ke po kur burr me sy. Une nuk punoj hiq, mu te dera mi bin mielle, sheqere, krype. Jo, pe shoh. Kush pe sheh, ki me emër zotit po vallahin. Veç zgjidh sonte, apo dhe me hongër me shkingji, a knues. Veç kallzom ti mue. O vallai kraht me i pos nuk mund me fluturu ti pe meje këtë. Po shuj, mos o bo budall. Ai holl ku kanë pas jam bo fort mue, më ti dhonër, por në gjithkund s'jam hije. E kur të po shty me atë qebe, ka ke tu shku me atë qebe? Jom kon te kroni. Me qebe a? A pe sheh ka ik me kaste me qebe. Aj ti. Po bre me ta pru unë ty qeben. O vllai veç u more me zor se kurrë s'kisha ardhë. Avdyli, Avdyli mu fort m'don. Oj fisnike, emnin qysh e kije? Ajshe e kam. E mashallah. Nona ka pas emnin Ajshe. Qyre? More a the ti nonën e kam shehër. O na veç emnin qysh të pështe përpjetë kush fjes na bjen. Nga fisnike. Pja nisëm do rrema që të bëj prem ka pak se kur vijnë miqtë kam të me kon pak të qistatni. Me hidis pak. E shko me e sakit se t'ja nisëm të sharritëm që bashk. Jo valla unë po shkoj mrena, e ti kallzoj familjes tem se sot jam mërzitshëm. O të post boba jora be. Të fare lekut lesht. Shko që t'ma një kafe. Tri lugë kafe një sheqer. A njeve? Hajt. Mos qërona se mos po t'hanaj qenë. A ishalla se merr vesh ke budallaki që kam unë. Një që nxeza as familja as gjon vet kum vra njëri hajt ku ku për mua. A ne di ka pak të i zona. O vallahi. O, që shkoj të pi kafën se... Ty bënë rani me sharrite, s'më sharrite e sëd. O vloja, mos ju vron ky. Hajde ku të mos e vanë. Ajshe! U mete i nuse. Ajshe! Ale qysh të më shiftas. Ajshe! Ajshe! Ka ik nusja. Jo, më së mi kështë më shifë dikon. Ajshe! Ajshe, u ik brëta. E plaka dojtë të Ajshe, pre! E Ajshe, ka paske boti mua. Po ju bëj be! Aj që më hamorojshën, me gjaka me lo! Ojshe! Cile, cile grua, cile të na jena? Cile? Hajde, hajde, hajde. Hini mrena, bol, hini mrena. Jo djelë, në gjani prita, tri katara unë këtu. Zes, Is, Sabit, tri unë gjani. E na me vllau po hi mrena. Unë po dhana pjesën anej Sabit. Edhe si të bën me gjua diçka vrone në ven, se na ka poshtru çdo ky moshëll. U krye. Qashtu. E unë të vëlla po hi mrena. Mshëni sa derti. Që se harrua? Qysh me harrue? Unë ka nuk merë për shazutën. Çu bre çika jam thirri djelt me hongër bukë se vaktit, po qa çikë. Oj nonë që tash vinë, vesa s'kam rri, po mos u bë marak. Djemt janë shku me i kqyr gjonë e Jahirit. Edhe nuk më lë nuk më lë edhe men kurr apet pi qet çikën e rri veti gati pak mos e mos e qit për gjithçka çikën për jashta. Mire ki ça me bo s'dita. E valla Avdylaga. Me mujt qato çka s'kum vra njeri kurr. Me dur teme kisha vra. Qatë farë belaxhinë. E, grua e dërzhau. Edhe asker ka e konë, që për me që shej. Jo, asker nuk jem konë. Ha? Po ti e din që babën e kom pas, ka gjatë knushëm. Po. Edhe gjithmonë na ka thonë, nëse bëhet luft, lufto deri në fund. E ky rast o me shku deri në fund. Për qata? Po nuk ka luft. Po nuk ka kohë lufte. Valla more kunat lufte për te lufte, me t'i grabit qikat, në shpi tone, në sokake, ka, qysh s'o luftë, për te lufte. Po ty be, pe rujt e dera e arit, dej del, nuk isha kthy kurr pe vra, pa ja ngjen boll. Po oj non le, se qysh ish met ai qyqe, si hot. I kish mush ato oborr therra e mrena pisllak, O shyqyr që erdha pet shpi teme. Po i pisllaft ish. As kish familje, as nona, as kërkën, as vllazni, as motra, as. Veç pisllan sa dush, ai oborr ish mush me therra kahmos. S'kishe as ka hin e as ka del. E o pos ni kali e kish pos para dere, edhe krejt si joni ish kon. Po atë kali neve na ka marrë edhe nuk na ka pagu kurrë. Hajt se qysh ta lypsh ta çon edhe Zoti. Që të mos e harro. Qashtu kanë thonë gjithë. Po. Qata po ju thom që bëni punë të mira e mos i kqyrni punët e hallkut se veç sherrin jau sheh. E punoni mirë, kqyrni punët e juve, punoni punët e juve mirë. Se punët e hallkut veç sherr janë. Vëlla bre vëlla po veç po të të na diçka nuk po e vje kjo punë bash qysh si keq ka me ardh hesapi. Po i bre vëlla nuk po dihet nashta njeri ngarkohet dikun që nashta na nuk e dina. Pa vetëdije njeri babaki ngarkohet edhe mushet kusure. Nashta jena mush kusure edhe na pa dit. Vëllai nga të keqen edhe të mirën e nxen. Ishalla s'jena mush kusure. Ishalla. Se vallai mu mush kusure nuk munesh me ik. Veç nuk pe shoh punën mirë këtu që po vje kështu. Jo jo mirë nuk është tuj ardh era diçka ni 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 erë e keqe tuj ardh po ishalla thash une nuk jena mush kusure nuk na nuk na ngjon naj e keqe. Se pe dy grata pe qysh Kje kisha vra, kje kisha vra. Po de, po de, o gjë, qashtu, qashtu. E na burra këtu na po bojmë mend që nuk i vjen puna në mramë të mirë. Pasha Zotin, Se m'ja ngre një gisht është, nuk është, nuk ka zor. Kur po ligshin burrat tani gratë po bëjshin trimnesha, te na zaher kena nis mu liga ça u bo s'di veç ara s'po rrijnë këto gratë tona. Po jo vlla, Ça të mu bo kështu me neve s'di. Gruaja i ka flokët e gata met ma të shkurta, ma pak menon e na po menojmë ma gat pak se s'i vje puna mirë në fund. More për që i kanë flokët e gata e menojnë shkurt ndasht po jenë bo trimnesha more burrë ça u bo me neve kështu s'di a ka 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 po marrin këtë far këtë far këtë far trimnia ka po marrin këtë far guximin nuk e di ça u bo kështu a u kanë përpara a man mend ti najherë këtë far pune kështu jo. Jo nuk u kanë. E as une nuk e di që u kanë po që te na do me bo vaki edhe kjo. Se po shumë vena ka bo vaki që gratë e qikat e kanë qitë pushkë e kanë nxjerrë hak vese. Po te na nuk nuk e di që ka ka pas llaf dikush as nuk e kum ni pej pleqve as e kum ni pej tjerkujna që që te na ka ndodhë që gratë me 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 qitë pushkë. Po i ungjëm edhe moshkujt tonë edhe djemt. Po de, po. Na kunat po bojmë llaf këtu me të familjes tonë. Nuk po dalim na me hallk me bo llaf. E vrajmë e s'e vrajmë. Po na këtu nën me veti, pak do të me, me, me i sit punët, qysh po jet kjo farë pune. Po i valla ajo i kunat, mirë e ki ti, po po më dhimni jo, edhe ti, edhe gruja knena po më dhimni, që, që pi munoni veten edhe pi rrokni me, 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 me kaq seklet, që me dalë ju mi vra. E nuk u kon adet te na, Që gratë me dalë me vra dikon me nxjerr hak. Kur janë mashkuj. Na llaf po bojmë. Po, po, edhe ani, ani, se kjo ju ju nuk e keni këtë punë që e keni pej qefit, po pej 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 zorit, pej pej idhnimit, pej pej zemrës të lastë e keni. E unë pi di këto, po për qata po thom edhe unë mos u ngutni fort se i gjinet reni kësaj pune, nuk dihet qysh i vjen e mbrama. A thua bre vlla jem, a ma të mira ka met Kali, a qaj Hasani? Valla bre vlla nuk e di, veç një di që Kalit me i thonë nalu nalet. E ai s'nalet. Ai jo që nuk nalet, po edhe merr haz. E a pe sheh që i paska ma të mira met. Ma të mira i ka, ma të mira i ka, qysh jo. Haj, Shumë ma të mira. Haj me det, haj. Taksirat. naj sen. Jo, jo, mirë, ne, s'po kurgjo. Po një vit kurgjo. Hajde unë që të Hajde unë që pak. Allah dhe që janë puna që shtë, që shtë pe. Na u munu me djale, me moshke, me bo që ta sa mujtë me bo. E tash qysh vjen e mrama veç Zoti e din. Keq janë punë, keq është. Pasha Zotin keq është. Sa i me menu ty me menon shumë. Nashta do të na apet në bela t'madhe bie me ta. Se i egër është. Muru, muru, duhet muru, mos me zë punën asgjo, se tani sherr nuk ka me na lëshu. Me mujt të e knej me pru sa ma mirë, u kon ma mirë. Po. Se pa sherr ai nuk na lëshon. Se tonë e din çfarë është ai, po duhet mu munue me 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 me. Valla na me gjithë këtë moshë mu dorëzu se kem mjet. Valla mu dorëzu nuk Del ku del qysh del. Mu dorëzu. Jo, ka i dalt. Jo, jo, mu dorëzu na jo. Se jo, po mirë. Boll mu ke dhit me këta të që ta qaj zoti, po qa kemi. Qa me bo, qa me bo. Po i, na ka qu edhe mu, edhe ty, se edhe ty të ka ra hise. Po qysh ja, po qysh ja. Me kon për mirë, të bje hise për të mirë, me, me kon për jo, keq, të bje hise për keq. Qa kena me bo? S'ka fjallë hiç. Po pej marakës po muj me nxorr vet. Vallai, mirë e kije se ani ndjel ka pak kërë që aty ka i herë. Kunatë edhe pse jemi bo marak për ta ballë, po diçka zemra po ma nije që kanë me ardhë mirë. E ishalla nuk u del kurrfar pune me ta. Që bre ça po të tham, veç nuk jam burrë, se pa dal me vra tyben e kisha lanë. T'isha kon burrë, kisha qitë një farë peshqirit grave e një mantill pa vra Jo bre s'e kisha lanë. E vramja është e fundit. Me e vra munesh kur duesh, po nuk ban. Baba em këtu një herë thojke, për njonin, qështu ish kon një farë belaxhie i katunit. Edhe kish pa da, kish pa dasht njoni me dal me e vra. Edhe i thot, mos del me e vra. Ai ka m'u vra vet. Pi nalt i ka me ardh. Edhe hiq nuk u shkue një kohë e gatë, edhe merr traktorin ai edhe shkon për dru. Edhe tu shku për dru, ku me dit guma qysh ja lëshon guma edhe një farë veni, një farë kërshi edhe çka me ra ai mu n'prru bjen. Edhe bjen des aty. Dy javë ditë nuk e kanë gjetë ku është familjes vet. Veç që ka bo qësi rroqa. Edhe këtu po të them, mos u ngut. Plumi është kanë thonë i fundit gjithmonë. Po vëlla m'bjen men, thojke baba rahmetlia, thojke lenja zotit kur të bën dikush të keq. Nuk jet kurgja s'po Leja zotit thojke se sabri është edhe për dynje edhe për ahiret. Njeri që s'bë sabër nuk ka pej tij kurgjë hiq. Iman, pa iman është. Kurgjë pej tij s'ka. Edhe nuk ban kurrë mos mos me i marr parasysh fjalët e të vjetërve. Ne henez na bien men baballarë ça na kanë thënë. Po po veç ça me bo kur ta plas zemrën kunat. Po durimi ma i madh se krejt. Veç ishalla që ata burra na vijnë mirë. Veç ashtu s'ka me shku atij. Ja. Po të bëj nëse gjet pej neve, ka me gjet pej tjetërkujna. Po. Gat s'ka me shku. Të shkretit kishin pas bo ben të rrejshëm as s'diste që atij s'ka me shku qështu gjithë. Dikun ka me gjet. Ai far qeni. Ka nisë edhe qikat me grabit. Jo veç tonat. Ai kejt katuni janë hall pej tina. Unë s'e di edhe çka po prit katuni që s'po çohen diçka me i bo atij fare. Edhe m'u shlirue një here. Atij s'ka me shku kështu gjithë. Zoti na rujt pej tij, e pej belas, e pej rrogjave. Që na e prishi krejt katuni. Që mik? O mik! Sa që ti ulla këtë bre? Qa bën ti aty në punor? Ku tash keshtë një këfë në karojën të nxjerr. Ku e nusja? Ajshja? S'dha oshe, në shpit vetë, pse qa ki ti punë me Ajshen? Në Ajshen, kush më ka marrë për Ajshen mue? Po çka ka po për hajti Ajshen, qa i të thonë kështë, qa i të menue? Hej, ku është Ajsha po të ma merr vesh? Te nona te baba. Pse keni marrë? Kena marrë se le bymë, se ke marrë të shëtin se ke grabit. Nusja jem është, a e nije që më thëmë? Ah, qenë, bir qenë, i bre! Po jaran, qa ke ndërkris ma shtë? Jo me si të dhe hartë mishë me zago lushin. Qysh, qa pasimesh ti këtajde? Të ka jem e burrë, ka du si ma. Qa, qa kresën? Shko kqyrë. Qysh të kqyrë? Po dalë kush? Po, po. Pa qa u bo? Vallah, nuk e di veç do krizë më një se... Pa i di e vallone, pa hajdi poshtë, pra. Po, po. Ha? Qa u bo? Po, në dhe se... Sabiti ka ka i vron. Sabit? Po, ha? Sabit? Haj, më do ma keq, haj. Sabit? Qa na pas ka kohë, bre? Për hamomit që të nullë za teta, tha jo, që që për, që diha ka krishin hallë. Zot po të betuar në Sabit se... Ku e me shku gjatë forcë. Do të me i marrë kerrin e me kije të ti, me një marrë. E o Hasan. Që ku është gjallë me ymër, shtrajt kime pa kushto. Që na pas, ka ko ti. Që ishte morëm kjetët e morëm. Po, bre, ha, ha, ha. Që morëm kijet e morëm. Shka me një kjetë. Shka zë. Hajde, jo, jam. Keq ka ka bo. Veç, që e koli Hasanit ku e pas ka lidhtu. O, vallahi. Qyr, qyr mos e koli ati pisit ka ka po nga. Ja morëm në kolin, po shkë dhe më sa fitin. S'kjera se pak qyr mos po qëllaj qa në këllë me këtë. Qyr të qatë në petë. Koli, s'ka ka. Po me gjaftit, Kusho more? qila qila i dyert. Po kusho? Po na jemi me gjaftit, po qila i dyert. Qa u bo, bre, qa u bo? E zas dita. Ai, djali jam, bre, qa po ka bo, bre, më zo ma keq. Ai, më zo ma keq, bre. Delale, delale. Dërble. Hini bre ju mrena, hini mrena bre, hini mos ku katni bre, hini mrena, hini. Hini mrena, hini mrena, hini, hini, hini. Hini mrena, hini. Ai, i bre më zo ma keq. Au. Ku? Hajde, Hajde, ka dole, hajde, hajde. hajde. Ku? Qa ko ka bon, bre? Ku? Ku? Aj. Po çka u bon bre vlla, kush e vrajti? Po, zë dita. Aj bre vlla, bre çka u bon kështu? Ku? Çka po bojmë tash se? Vallahi zeq. Pa qa ki me bo që u bo zë dita, djali jam, as pjeshe se që me bo. Mirë kjo u bo, po... Po qysh pja bojmë tash o bo, po që? Qa do të me marrë haku gjithë qysh. Po vallah edhe kisha thonë, Ja, me s'na lëmë qa më fatim që falem, hiq. Ha, Qa çka u me bon? vra, me vra dhe na Jo, tek. jo, sot s'bon hiq, hiq nuk bën sot. Na nuk ka dale se nuk bëhet. Po pse vlla jam? Jo, jo, nuk Se bën. na nuk ka bën. plo zemrën. Na ka plo zemrën, po nuk bën. Nuk bën sot, sot duhet më nalë me pushu pak. Sot s'bën me dalë me nxjerr hakun. Sot kena mi vërrus. E majna të pomën, e tani masanena këshyrim qa po bojna. Hiq mos u gutni. Mos u gutni. Jo po gutëm, se kena me vra, se më ka grabit qikën, e murë kalin, më vrajti djalin. Ik more, ik hin ti mrena, ik, ik pse legojnë, Se hin kena mrena me ti. vra, sot kena Hin me mrena vra. pse legojnë ti, pse po mësë mësa mue. Qështu, qështu vlla. Nuk ka pa ja sa ja. Aja nuk ka faj, po Pej qështu, zemrës, qështu, qështu unë po them edhe qështu ka me met. Sot e krym vorrimin, pomën e krymi edhe tani, tani kqyrim ja gjojmë renin kësaj pune. E zë ditën a ka konë boll e qështu është e Ran a ka konë, po ka ran e miran. E, qështu, qysh po thom unë, qështu dojna me nalë. Jo, jo, fjallës së ta thejmë qashtu qështu është e lopë qashtu. Po vlla, e ku gjetë gjenazën, a ku shkona? Po valla, unë e pashku te bunari u zateta me to, ma sarpisi. Po, po tha, s'muj mi ngua kris me të holë. Hasanin u zateta, po, po, do me thonë, Hasani e ka vra. Po, po, ai e ka vra. Hasani nuk shkoj me djenë u zatetëm te bunari që i dek, i vra. Hajli koft, hajli koft. Se me pak për pora e posha to, po e se pranoj, tha të kris më ha qa diu në qa krisën tha hollë. Po, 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 ja i s'pranon kur qa s'pranon, ja, ma heq gushë. Tani me djelë, kur asë shumë te bunari që e po, po, dek, të va. Hajt, hajt, se e merr edhe ai, edhe merr hakun e vet, e merr edhe ai, hiç mos keni gajle. Allah bre miq kësh, a zotë shtrejt ko me pagu. Ani, ani, veç ka dalë, mu gut, mos u gut, ne, që ti krymi që të rënet çka i kemi, e tani vjen koha. Me gjumu kësaj pune, po, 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 jo, jo, qashtu, ngamni, ngamni, u mos ma prishni. Ngamni qështu. Qështu është e pelum. Ani, ani. Zotit lash nash. Me juve shnosh, edhe ju ju lash nash. Do të më boj për bis, mos e mërzit. Po, qa me bo dhe që të paska pos. Djemtë me, çka po do në sot, qysh po bojna sot, se do, do të me marrë hakun, do të me vrasë, se më ka plosë zemrën. Jo, punot, jo, bën ka e se qysh ta ardhë i lëmë se së reme, se qysh ta hajë që ashtu se së bën. Nuk më ja thej fjallën. Inxhe, ka me ora një ati qeni gole, mos ki se ka me marrë hakun. Qysh, qysh do të presëm, mo, s'kem që presëm, mo. Vesh të këshyrëm, qysh po thot mixha. Ma ka shtirë, shtirë, kesh në hëllë. Moj zoti, i shkoft moti, o si më të moti. O i vroj djetë, o më të mirë sokola, a ko kush, o që më delo për po. E mirë, ane, ky po knon nëpër katune, vlla jam po han dhi. Ke shirë jam ndodhe që kjo, e more zot. E bre djali ama i gjumot kësaj punë hasme me të knu me të sjell kësaj. A ka ma rand? Valla s'di ça të bo mixha se ty bëni ki shku ka zgat ti naj për. Qysh more s'po na e pi zaj, veç me na thonë, veç me na u nis naj, po tu të për hica, për çka e ka, se di për çka e ka ai. Valla nuk e di veç për një llaf gruje pe le se ty bëni sill Se nuk durohet kjo kështu. Shtirtë don me dal. A shumë se kish ja. E veç me la ty be djali jam s'po di qysh m'ja bo fe. Zato. Ara. Hiq s'u kon keq mu çu me shku te Avdyli pak me nejt. Edhe moti si me kon. Shkojmë, shkojmë. Shkojmë. Hajde shkojmë. Valla bre djali jam që s'po na e pi, pse unë të kisha me ditë veç pse s'po na e leje ky me bo këtë punë, se na e kishim kryer këto. U vesh një llaf i gëj, si Vesh një llaf. Ja kisha kur ta lis me Se na ka plos zemrën, edhe me knu edhe sillet si ku kush ka moshkuj. Boll keq ju ka kon, djali ma të mirën mosh, me dal, me vra, nuk i lihet pa e marrë. Zez, djali jem do të më vra gjithë qysh. Na dha iz nuk na dha. Hajde shkojmë pak. I ka orë funi po më duket mo tepër. S'muj mo kështu. Ja, edhe të kush po sillaj. E more djali jem, që një vjet jena me lot nër sy. Prej që me të martu me ta marrë nusën, Hasmi po vjen të knu te dera, na metëm pa ty. Qu bre njeri ngom njëherë, qu me rratë pushkë, e vroje, ja pe vrojone. Qu merre hakun e djalit. Oj qika jem, qu merre qatë pushkë, e merre hakun e vllaut, sa i po hanë dhetë zjeti po rrin terën. Merre moj nonë, se pej këtij gjo mo nuk ko, sen pej tij s'ko. Mo, nona e mos të kështu. A për sheh që për mërzit edhe ogën edhe veten e s'mund, mo, nona jeme. Po bre bi, qu merre hakun e vllaut që po të thot nona, qu qika jem, qu merre pushkën e vroje hasmin. Merre pushkën. Çika jem merre pushkën, e vraje e hasme. Mo e kitë pushkë le vend vetin, mo nona jem. Oj gru, le bre këtë pushkë se ka kush e merr hakun, nuk u met me, me, me marrë hakun ti. Po, ama këtë pushkë mue. O ti njeri diçka u bo, ha? Ha, bre, hajde ko, ça u bo? Pasha zotin, po më doket të dek që më ndja. Jo, mërë, shuj, mërë. Oj, që janë kup qelës, unë i këtë bërdit. Jo, mërë, Ku katke, non, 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 mos na bëktohen, non. Hajde, hajde. Non, mos na jo, bëktohen. Diçka paska. Diçka u bo. Veç ishalla s'u dek Xhemila se boll po tutna që u dek. Ti gru, ku a djali? Po djalin e çova me këqyrë çka u bo. Te ata në aja farë bërtime që unike. Po. Që tash ishalla vjen djali kallzo çka, çka u bo me ta, se jam bo diçka merak. Ishalla s'u dek. Se me zemër t'plas e shkreta. Po ishalla s'u dek, se p'ju mshele dera me therë. Haj me det, haj. Me djalin për qata e çova, po që edhe ai u banuar, ku me ditë çka ju ka bo aty. Po zec. Po të lem. Çka ka djali? Inxha Xhemile dec. Allah i. Allah i lepo. Jo. Me zemër plas e shkreta u shku, haj me det, haj. Boll keq ka kon. Ju paska mshel dera vdylit, haj me therë. Boll keq ju ka kon. Edhe ajo çikë u met me bo veç ashtu haj me det. Edhe ajo e ngrata me zemër të plas, s'ka pas faj. S'u ka qenë. Kish plas zemra po pi mërzia. Me push dë i shkon e shkreta të prit. Po i po dihet babë sa i po shihet. Të prit me vra hasmin e gjithë këta burra të nejt të me dalë e shkreta me push dë. Vallahi faj ka Avdyli vet se s'më dhejke idhn për ata se moti e kshum kryena këtë punë. Djali jem i lom llafet keq me ka bo boll e shkojm Te të Avdyli tash po kqyrim varrim me ato sene. Mos do ma keq. Ha. Boll keq u ka bo. Pasha zotën more vlla, erdha qëtu, plaka ish kon ulun, pushkën qëtu kish qitë. Edhe pi kqyr, thash ma bre gru se, hiqe këtë pushkë pej dore se ka kush merr hak, nuk u met puna me, me, me marr hak ti. Edhe e kish ngul kryt, Tash çohna unë edhe ja kapi pushkën. Ja kapi pushkën, edhe tamon ja kom ngre pushkën unë, kur, kur u shtre edhe ndrroi jetë. Po bre vlla veç grua me marr pushkën qaq poshtë na ka qit neve. Vallahi, vallahi, s'kema ça me bo, nuk e di kështu, po kryesore dej qëtu ka ardhë hesapi. Vallahi me mund dhe për grua, mo nuk u dash me na qit qaq. M'la djali, m'la gruja, çka u bo me neve, kështu nuk po di. Qyre djali jem, hakun me nxjerr sot, i ka ardhë momenti edhe s'ka tjetër. Mixhë, Fol. T'u kisha lut mos me ma prish. Xhenazën dhe nuk pe shtije na pa e marr hakun. Që t'jem shnosh me ymër, kjo punë ka m'u krye me ditë cila ditë e kum sos me vra. Vallahi bre nip s'po ta prish edhe unë se ma zi s'ka ku shkon. Po sot sa ka ku prish. Ti e për gati ka shku o mixhë. Vallahi edhe edhe unë po pajtohna me juve. Unë po çohna me qitu edhe ku të zoteti. Ishalla, ishalla, ishalla. Të nimon Zoti. Gjoni e keqe, të nimon Zoti. Me emër të Zotit sot ku me marrë hakun. Qyre nipi jem. Ishalla e kryn këtë punë që, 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 që pi nis. Tokën du me ta lonë ty, veç do a bërë qikës du me ja lonë e tokën krejt ka tash ty du me ta falë. Mixhë, mos e fal këtë fjalë se na unë e bërë se kam këtë punë. I obligim e një këtë punë me Moti kom desh këtë punë me krye po nuk kom ka lon sot i paska ardh funi se me emën t'Zotit po çohna edhe i ka ardh funi atij qafiri. Hajde, hajde mbrama me hajr. Vlla bre vlla, ti veç nuk na dhejshe i se na moti e kshum krye këtë punë. Pasha Zotin. Se nuk durohet e far, e far qenë në sill ka sajt e poshtë e përpjetë, të kënu e të. Me bo me qillue, hasmi edhe i fort edhe i poshtër, koxha zor është. Koxha zor është me i dalë skejt. E ky na ka qillu qasi fare, u munova me ju nalë juve, munova me nalë veten e... Tash trupi rahat se kam dejt e krye këtë punë, qysh po bohet, a qa po marohet, a qa po bohet. Pasha Zotin, s'e di, s'e di. Ti pi sheh çka u bo kjo farë pune, djali, djali para një vjete, para një vjeti shkoi, tash shkoi edhe, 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 edhe gruja shkoi, mu ka mshel, mu ka mshel. Dera e shpisë me therë. Jo bre vlla sa të më kesh në krah mua kurrë mos u mërzit se atë çikë sikur çikën teme bijën kam i marrë qashtu. Ani faleminderit bre vlla. Edhe e kjo derën çelë gjithmonë. Se të kam vlla e kam borxh ata kurrë mos e jane s'tu kam mshel derën me therë sa t'jem unë. Ishalla zoti nuk të hup kurrë. Ishalla. Tanëve.